Në qendër të qytetit të Koplikut ndodhet lapidari i kushtuar njërës prej ngjarjeve më historike jo vetëm në Malci të Madhe, por në të gjithë Shqipërinë. Prej shumë vitesh veteran dhe përfaqësues të forcave politike kanë vendosur kurora me lule në shenjë mirënjohje dhe respekti për lapidin e luftës së Koplikut. Por tashmë me ndryshimin tërësor që po i bëhet qendrës së qytetit të Koplikut në kuadër të rilindjes urbane, vlerësohet si domosdoshmëria dhe ndryshimi i këtij lapidari. Këtë e ka bërë të njohur kryetari i bashkisë Malci e Madhe Tonin Marinaj në një takim konsultiv me përfaqësues të shoqërisë civile. Na si bashki e kena detyrim me zbatua pik për pik si që është projekti. Njëkohësisht nuk jena vetëm ne si jena këtu, po janë edhe popull, na e kena mi menua para se me bënë këtë takim, por gjithsesi na jena tanë bashkë, jena tanë që i shërbejmë në smirin se dhe këti komunitet, edhe pra ne e kena lanë këtë takim. Lufta e Koplikut është gjithve, është gjithë Malcisë Madhe, po marësi se është bënë Koplik dhe lapidari është në Koplik, por aty do bëhat shesh, do bëhat lulishte, njëkohësisht është menuar si do jetë një simbol i fjalë. Edhe ju të jepni një menimet që do vëmë një shenjë, ku zëtë jetë shumë e madhe, sepse na është hapsirë këtë aty në Koplik, apo do të vendosim edhe këte, dikun tjetër në një rëton të po. Shqivin një tanë këtu dhe do kisha dëshirë, ta jepni edhe ju menimin të ujë.